Megjithse sot në zyrtarisht fushata për zgjedhjet e pjesëshme të 6 marsit, Partia Socialiste nuk pati organizim të posaçëm. Ndërsa Edira ndodhet në Gjermani prej 2 ditësh, ku po zhvillohet konferenca e sigurisë. Ishte drejtuesi politik i Firit, Aulan Balla, që edhe sot vijoi me takimet me banorët të Lushnjës për të prezantuar kandidate për këtë bashki, Eriselda Sefa. Ai tha se Partia Socialiste nuk ka bërë mjaftueshëm për këtë bashki, por si pengesa identifikoi tërmetin dhe pandemin. E di fare mirë se kush është ilaçi. Natyrshëm janë investimet. Dhe investimet në Lushnjë po vinë. Lindita preku me të drejtë atë që unë jam vënë prioritetin themelor të këtij viti, të 2022-shit, që është proi Lushnjës. E shumë njerëz thonë, se këta e kanë premtuar ka 30 vjet. 2022-shit do të jetë viti që kjo merr fund dhe shërohet plotësisht. Ai sulmoi Berishën duke thënë se nuk mund të jetë në politikë, pasi e shpallur nën grata nga SBA-ja. Kan Lushnjë. Vot për t'ia dhënë Saliut, që Saliu ta përdori mish për top për t'ju kundërvënë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë mendoj që ka ardhur koha që në Shqipëri duhet jetë standard nga të gjithë. Në momentin që shpallesh nën grata nga aleati më i madh i Shqipërisë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, ky person nuk ka më vend në politikën e vendit. Ky person largohet automatikisht nga politika. E tani që është bërë bashkë me Ilir Medën, kjo e dyfishon arsyen që nuk duhet ketë lushnjarë që të shkoj botën dëmë për t'ja dhënë Saliut dhe Ilirit. Në këtë takim ishte dhe Ministre Energjisë Belinda Balluku, e cila u shpre se pas 2013-ës, Partia Socialiste ka bërë shtetë. Për bashkin Lushnjë përballë Eriselda Sefës, është Indrit Sefa i Partisë Demokratike dhe Elton Bano i koalicionit Shtëpia e Lirisë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.